Uroj që të bjerë nga pushteti Partia Socialiste se ka arritur në një pikë ku nuk mban më. Edhe referendum. Ku nuk mban më. Sepse Zoti Rama është dhe i papërgjegjshëm, nuk mund ta bëj dot një njerëz këtë. Nuk mund ta bëj dot një njerëz që në krye të diplomacisë shqiptare, me gjithë ata persona të aftë të vërë një djalë nga Kosova që Departamenti i Administratës Publike nuk mund, jo se është nga Kosova, nuk mund ta emëroj dot. Punë e parë që bën ministri i diplomatëve, tallje STB. Sindroma talljes b**** është, ose ministre arsimit, është këthyre në njerë në Shqipëri, Vjosa, që kur erdhë si e ka emrën e Gosa, nuk është këthyre asë. Këtë bënd të, më të pabëshme, bënd gjera të quditshme, të pabëshme, vetëm atlete me drita nga ato të fëmive s'ka veshur ma, që të tregoj që si ato fluturat që ndjekin dritën. Ka më shtypi se zjetë më të ka arritur një pik ngopje, jashtë zakonisht keq, nuk ka që jep ma dhe veç se të këqia të po ndodhin.